Habibe Haji Musa ndërgrat e para që kishte të përfunduar fakultetin filologjik, këtë të enjte e pati ditën e fundit të punës si mësimdhënëse. Ajo zgjodhi që në pension të dalë ditën kur edhe feston ditëlindjen e saj. Duke qenë se shkollimin e përfundoi në vitin 1978, kohën kur një gjë e tillë ishte e pazakontë për vajzat, rruga drejt karrierës për Haxhi Musën ishte tejet e vështirë. Derisa e kanë po që kam sukses, kum po sukses, po çdo gjë e kum po për hir të babës, se papa vetëm vdesh, edhe në dëshirën e madhe ti për me po vajzën që po shkollohet, gjithë punën ja kum kushtu ati, edhe sët ja kushtoj. Se ka vdekëm një kohë shumë të ri. Me njëherë pas diplomimit, u punësua si profesoreshe lëndës së gjuhës Shqipe në gjimnazin e qytetit të Vitis. Ka qenë vitit të 90. Vitit të 90 ka qenë të merë. Si ishin për ty ato vite? Po, unë e komëlltue prej të gona në Pleshin, Zaskaki, kemi pas paralelit atje, 3 mujdet. Tani në rikëthyn, në Talinovc, dhe me thonë 6 km në kam, ku më ba me shku me mojtorën, edhe më këthyje. Plus asaj ato urtë policore, ato kontrolat e policis, kanë qenë të mershme. Shembull, i kom shuhë, diçka një qësi, i kom shuhë ditarit për banke. Edhe njëherë dy, po fati që i kom pas një vajzë të halës në aty edhe po sot tha, si gjukatë se, po thujnë zanësat. Edhe aty më njëherë e kuptova që është një gabim shumë i madhë, që nuk do të përsëritet. Se nuk du me më hu, po gjdo fillestar ka gabimet e vita. A si vështërsi gjatë karjerës, helmimet e nxënësve. Helmimet e nxënësve kanë qenë të meri i botës, nuk mund të them veç i Evropës për dhe i botës. Për një herë, 32 nxënës, një klasës drejtimi ushqimor, veç një si u rëvdzeke kur rëvdzeshtë të tjerë. Ka ndodhë të e ka prej katit 4, nxënësin, ma ka shtërngu dorën. Atë shumë e ka shtërngu dorën, sa 2 mujdet e kumbaj dorën lidhë, e zezë dhura ka qenë, e ka ndonë gjakun. Edhe sët ajo vajzë, e vetë mja që s'ka fëmi, pëtë gjithë të helmunve. Haxhi Musa theu të gjitha tabut e asaj kohë, duke u bërë shembull për gratë e tjera që shkollimin e kishin ëndër. Ndonë se ti kom ta shumë, edhe pse zakonisht në zënësit kam thënë shumë e ashpër, se tonin e kam pak lartë. Por në fund, gjithë gjenerat, me gjithë gjenerat, jam ta shumë e knaqër. Në të suksesi, të smundja, për në qëto momente, unë në zënësit se kom dapi fi. Një zavend s'ka qenë të kjo, o, je bon, nëmë të rizë, kur pa fasha në shkullë s'ku marë, kur fasha të në në qënë, t'i pun pasë. Një lëndim, je pja t'i shëndimin e, por që u t'i miku. Në arsim për 23 vjetë, nuk ishte fare e letë për zonjën Habibe. Unë komplet 43 vite përvoj për ndërprerje. Betëm 3 lindje, ka 6 mujë që kom qenë përshem për lindjes. Një knatësi me fillu punën, po një sfit me vazhdu punën edhe me rritë fëmi, plus asaj për i fshatit me ustu. Unë po të them e ndi vetin, femna më e lumtur, arsimtarja më e lumtur që arrita këtë ditë edhe t'i lëshoj vendin dikuj tjetër, me gjithë se ka që ndosh shumë ma herët në nga pensionu. Se nuk punuhet 43 vite një femën, një nëmë, një grua që rritë fëmi edhe mba në shtëpijën. Nëse doni të shënoj më shumë nga studio atëherë, bëni subscribe kanalin Zyrtar të ATV-s në YouTube.